Investitorët Shefqet Kastrati dhe Artan Dulaku kanë hedhur hapin e radhës për ballë drejtësisë duke kërkuar në gjykatën kushtetuese heqjen e sekuestrës preventive për bazën e Limionit në Sarandë, të vendosur nga SPAK-u dhe tre gjykata. Ish-zëvendës komandanti i forcave detare Artur Meçollari e sheh këtë veprim si plan të dy biznesmenëve për të vijuar punimet dhe për të nisur shitjet në Marina Bay Saranda. Kjo në rast se gjykata kushtetuese heq sekuestron, ndërkohë që SPAK-u ka mbyllur ende hetimet. Heqja e sekuestrës preventive do të bëj një gjë, që do të filloj, do të lejoj vazhdimin e aktivitetit, pra të kryes ndërtimeve, me iden ose me objektivin që në moment që përfundojnë hetimet dhe çështja që shkojnë gjykat, situata në teren të jetë në favor të atyre të cilët kanë aktivitetin. Natyrisht, ata kërkojnë të bëjnë të gjitha veprimet, të kryejnë investimin, të bëjnë shitjet e mundshme të vilave të cilat kanë ndërmend të investojnë. Por për Meçollarin nuk ka asnjë shans që gjykata kushtetuese të heqë sekuestron për bazën e Limionit, duke ju referuar një vendimi të 2015-s. Po që nuk ka asnjë shans, nuk ka asnjë mundësi që gjykata kushtetuese të shfuqizojë sekuestrën preventive, pasi në këtë mënyrë do të dilte kundër vendimeve të saj. Në fakt gjykata kushtetuese nuk mund të dalë kundër vetvetes, pasi ka një vendim të gjykatës kushtetuese të vendimi nr. 10 i vitit 2015, i cili përcakton se cili është statusi i pronave në planin e prapjes dhe të vendosjes, e cila thotë se janë asete organizative të forcave të armatosura me karakter strategjik. A i shtonë se një tjetër skenar është ezaurimi i të gjitha halkave të drejtësisë në Shqipëri, që dy investitorët ta çojnë çështjen në arbitrazh, ku të kërkojnë dëm shpërblim nga qeveria, me të cilën kanë lidhur kontratën. Natyrisht që është një halkë e cila prandaj tash është një veprim rutinë, do më thënë ajo mund të shkoj edhe në gjykatë ndërkombëtare, në arbitrazh apo në gjykatë ndërkombëtare. Dhe kuptohet që vendi ose halka e gjykatës kushtetuese është detyruese për të kaluar në gjykatë tjetër të lartë ndërkombëtare. Natyrisht që ata mund të kërkojnë dëm shpërblim, kjo është një çështje që e qeverisë, pasi në fakt vendimi 515 i datës 1 korrik 2020 i qeverisë për miratimin e kontratës të koncesionare të kompanisë Marina Limion me Ministrinë e Infrastrukturës është në shkelje të nenit 6 për ligjin për koncesionet. Ky skenar që mund t'i kushtojë qeverisë shqiptare miliona euro detyroi kryeministrin Edi Rama që më 17 mars në asamblenë kombëtare të Partisë Socialiste, të mbajtur në hotelin e njërit prej investitorëve, Artan Dulaku, në Gjirin e Lalzit, të sulmonte vendimet e prokurorisë posaçme SPAK dhe gjykatave për bazën e Limionit. Ky është një arbitraritet i hapur që mund t'i kushtonte shtetit shqiptar qime dhe kokos në rast se investitorët do të ishin cinik të huaj ta çonin arbitrazh, por e solla këtu për faktin se kjo buron nga një arbitraritet që shkon shumë për te horizontit një hetusi dhe lidhet me një mendësi të vjetër dhe të gabuar për mbrojtjen e kohëve të sotme dhe për atë që duhet bëjmë ne në funksion mbrojtjes. SPAK-u vijon hetimet për këtë dosje, ndërsa deri më sot janë thirrur zyrtar e ish-zyrtar të lartë për dhënien me koncension të bazës detare nga ish-ministrja e mbrojtjes Olta Gjaçka, ministri i mbrojtjes Niko Peleshi dhe ish-shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, Bardhyl Kolçaku.